Chiara Tito është emri më i përfolur në mediat roz, që pas daljes në spektakli, ku doli qif me Luiz Ellin, fama e saj po vazhdon të rritet, dhe nga fama e saj që po rritet, normalisht që do të kemi dhe shumë fansat e shmendur, që publikojnë çdo moment të Chiara Titos. Në një postim të fundit të bërë në Twitter, Chiara shpreh të keqardhur që ka bërë unfollow një ndjekse, por thotë se është ndjerë detyruar të veproj kështu. Si pasaj, postimin nga ana ndjekses nuk janë gjë tjetër veç se një burim i mirë për portalet që të shpërndajnë informacione dhe drama. Më vjen shumë keq që më duhet të bëja unfollow një nga mbështetëset tona më të mëdha në Twitter. Nuk doja por të detyrova duke qenë se disa foto që publikoheshin me detaje, sigurisht pa të keq, nga ana tjetër krijonin dramën portalesh të panevojshme në këto momente, shkruan Chiara Tito.